Ministri i Shëndetësisë Armen Zemaj gjatë vizitës së tij në komunën e Ferizajt, tha se kjo ministri do të vazhdojë të mbështesë këtë komunë për ndërtimin e spitalit. Ne do ta shtojmë për kushtimin edhe në infrastrukturë, nuk po e theksoj as për përsërisht më shumë as më pak që e tha vetë kryetari. Edhe për spitalin e Ferizajt, por edhe për qendrën kryesore të mjekësisë familjare, të cilët Ministria e Shëndetësisë do t'ja besoj kryetarit dhe komunës si projekt i iniciuar, i mbështetur nga ne dhe cili do të jetë në shërbim të avancimit të shërbimeve për qytetarët e Ferizajt, por mbi të gjitha primare për ne është shtytja, tutje e dinamikës e punimeve të këtij spitali. Kryetari komunës së Ferizajt Agim Aliu tha se kjo komune ka menaxhuar suksesshëm pandemin COVID-19. Sado që Ferizaj fatkeqësisht ka pasur një trashëgimi të keqe në kuptimin e infrastrukturës shëndetësore, ne si shtab emergjent dhe institucionet shëndetësore primare, sekondare dhe terciare, duke vepruar në një ombrell të vetme, e kemi menaxhuar suksesshëm pandemin COVID-19. Si rezultati i bashkëpunimit të mirëfillt në mes të këtyre tri niveleve të institucioneve shëndetësore. Spitali në komunën e Ferizajt do të ndërtohet në një hapësirë 2.7 hektarësh. Ky projekt do të kushtojë 10 milion euro.